Punë me imanin tënd, ene me xhepin tënd. Me xhepët e dynjasë ti s'ke punë. Krejtësisht i pamvarur. Pensionisti i dytë. Thash si shko halli, mirë, thash me pensionin, mirë, dhe mirë, problem, dhe. Po pse, thash, po më duhet 150.000 lekë duhan në muj, dhe. Po këtij nuk duhet heq pensionin? Si thoni ju? Jam gabim unë, dhe? S'kena, dhe. E në shko rri n'vapë atje, të pret ditën e pensionit, thash në gjallë. Ta menaxhojnë, thash një, një 4-5 muaj i vjetë, thash, ty, më le mu, thash. E në ti, të bëhësh që ta binë pensionin në shpia, thash. Jam u tallë, thash, me pensionin e. Të rezervojmë atë avash avash, ç'keni? Ta menaxhoj unë. Menaxhimi im thash në qoftë se të çoket borxhi, unë s'dal ma thash burrë grus. Qoftë se të çoke lyp, hapat e mia. Ashtu si ta drejtoj unë thash. Jo me shit mendi, pishti 150.000 lekë duhan në muj. Jo, jo. Të e nga vime të rënë. Ai tha, më porositi i dashuri im, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, që të jemi rregull, tha, mos të shpenzoj, mos të harxhoj, mos të shpërdoroj, edhe kur të jemi varfër. Pasha Zotin i varfri, ma keq se i pasuri. A të hik bereqeti? Të ka hik. Të ka hik bereqeti. A të ka ardhë dënimi? Të ka ardhë. Përderisa shko rri n'radhë në Atje midis vapës, me të ranë tensione atje, sa ta marrsh, shko e harxho. A do një pensionist tjetër më? Po, ka shumë po. Një tjetër më i rrezikshëm, me moralitet. Pse me moralitet? Pse? Ku e ke gjetë këtë rregull ti? Po je gjysh, mor, je babë, je, je vjerr, je, je, ça të them unë, je mike, je, ke 50 emra. Alejkum. Pse të turpnohesh ti? Që është pensionin një moralitet? E gjithë në vdek njëti. E që i këshin thonë i sëlfat në gjonë së di. E gjithë në vdek atje ke. Ka do shpejt e prostitutër.